Avniros themi lindim 23 qershor të vitit 1895 në Libohov, në një familje adetare. Mësimet e para i kreu në vendlindje, vazhdoj normale në Elbasanit dhe më vonë në shërmitër koron të Italis. Vazhdoj studimet e larta për pedagogji në Universitetin e Romës. Punoj si mësus në Libohov, në Tragjas të Vlorës dhe pastaj në Vlorë, në Tepelen e Gjetkë. I rritur dhe i edukuar në një mjedis ardhetarësh, Avnirus Themi u shqua si veprimtar me armë në dorë për lirin, pavarësin e tërësin teritoriale të Shqipërisë. Me 1908-ën braktisi bankat e shkollës për të bashkuar me qetën e Qerqis Topullit. Me 1914 u radhit në forcat shqiptare për çlirimin e Shqipërisë jugut nga pushtimi i forcave greke. Me nismën e tij në vitin 1918 u formua në Vlorë Shoqëria Ardhetare e Rinis Bonjate me emrin Djaleria e Vlorës. Në pranverën e vitit 1919 në shërmitër koron, krijoi lidhjen e rinis shqiptare për mbrojtjen e të drejtave kombëtare. Kurse në qershor të vitit 1920, kreu aktin e tij heroik duke vrarë në mes të Parisit me atentat, krye tradhtarin e Shqipërisë asaj kohe Esat Pasha Toptanin. Me të kthyer në atë dhe në dhjetorin e vitit 1920, punoi për ngritjen e shoqërive adetare si Shoqëria Adheu Bashkimi. Avnirus Themi nuk qe vetëm organizatori kryesori shoqërive demokratike, por një ndër ideologët më të shquar demokrat. Idet e tij të formuluara në një sër fjalimesh e artikujsh publicistik, u bën armë fuqishme në duart e rinisë demokratike të masave të shtypura. Idet e tij demokratike i shprehu edhe në Asamblenë Kushtetuese të vitit 1924, ku u zgjodh deputet nga populli i ish prefekturës së Kosovës. Ai kritikoi me guxim shpërdorimet e aparatit burokratik të kohës, fotollakun e pushtetarve dhe mbrojtje me zjarr traditat e popullit ton dhe të drejtat e shqiptarve që jetonin në trojet e tyre në Jugosllavi. Në kushtet e ashpërsimit të luftës politike të vendit nga forcat caktuara e të errta, u bë mundur vrasja e tij më 27 shkurt të vitit 1924. Vrasja e Avnirus Themit shërbeu si shkëndij e revolucionit të qershorit.